Kustinori vala Superliga së Kosovës në futbol po deltoje të jetë interesant, nëse për asgjë tjetër të paktën portierët po i japin heshi dhe kuptim kampionatit. Një vlerësim të tillë ka bërë edhe Esat Mehmeti, legjenda e futbollit shqiptar, ish portieri i Trepçës, Prishtinës, Vardarit dhe Lirisë së Prizrenit. Mehmeti veqoj 6 portier të Superligës në gjirën e 19, të cilet me paraqitjen e tyre indimuan skuadra që të nxjerrin rezultat pozitiv ose të psojnë më pak gola. Më i dalluari si pas ti ishte gardiani Feronikelit Faton Maloku, për të cilin Mehmeti shprehet. Individi më i mirë në këtë javë ishte portieri Feronikelit Maloku, ishte i pagabueshëm. Unë më shumë më impresionova me daljet të sigurta dhe mbizotrim të 16 metrshit, vlerësoj ai në analizën e ti javore për mes rjetit social Facebook. Portieri dytë më i mirë në këtë javë si pas Mehmetit doli nga po e njëjta ndeshje ndërmjet Dritës dhe Feronikelit. Edhe portieri Dritës Artan Latifi ishte i pagabueshëm me disa intervenimet të guximshme me përvoj dhe komandim të sakt. Me njëherë pas portierit me përvoj Latifit, vjen i talentuari Alban Muqiqi, i cili çdo ditë më tepër po shkëlqen në portën e Prishtinës. Portieri i ri i Prishtinës Muqiqi dita ditës po fiton përvojen. Për dallim nga kolegët e ti, ky djalosh po e shpalos talentin e ti. Dallohet me një lojë logjike psikomotorike impresionuese në përcjelljen e lojës dhe shpejtësisë në intervenime. Mehmeti me këtë vlerësim përmend edhe paraqitjet e tre portierëve tjerë: Ilir Avdylin e Llapit, Bledar Hajdinin e Trepçës 89, si dhe Seldarmend Rugjin e Lirisë. Për Avdylin thot, portieri Llapit një figurë impozante, po e kryen detyrën për mrekulli. Ndërsa për Rugjin dhe Hajdinin shprehet, edhe portieri i Lirisë tregoi mjaft siguri dhe saktësi, si portieri i Trepçës 89 tashmë mjaft perspektiv. Përveç vlerësimeve, Esat Mehmeti ka edhe disa këshilla për Muqiqin dhe Avdylin. Muqiqi i nevojitet shumë punë, e sidomos në shkurtimin e këndeve dhe në krosime. Ndërkaq Avdyli ka nevojë për punë më të shtuar, për një lider dhe mbizotrues i 16 metrshit, si në komandim, po edhe në taktizim të ritmit të lojës. Në fund Mehmeti porosi trajnerët që të punojnë edhe më shumë me portierët. Asnjëherë nuk ka vend për kënaqësi apo dëshpërim. Punoni më shumë të rrisim cilësinë dhe vlerën. Kemi potencial të rritemi. Europa na shikon. Përmbyll analizën e tij Esat Mehmetit.